Pensionistët shqiptar duhet të presin deri në javën e parë të dhjetorit për të mësuar nëse këtë vit do të mund të marrin shpërblim për gjelin e detit apo jo. Ministria e Financave dhe Ekonomisë deklaroi se ende nuk është vendosur asgjë, pasi duhet të analizohen të ardhurat dhe më pas do të vendoset, pasi për shpërblimet ministrisi duan 3 miliard lek. Vitin e kaluar pensionistët morën shpërblim nga 5.000 lek. Dhe kemi thënë që gjithmonë është parë në dhjetor, mbasi është bërë një analizë se çfarë kursimesh janë fituar. Ne jemi akoma në nëntor, kështu që më lejoni të bëjmë një analizë, përfundojmë buxhetin një herë. Jemi duke parë gjithë kursimet, gjithë avancimet e mundshme dhe në përfundim të saj do të themi brenda javës parë dhjetorit nëse do mundemi apo jo. Bëhet fjalë për 3 miliard lek sipas kalkulimeve tona, kështu që ne duhet gjejmë nga kursimet një shumë të tillë. Kjo deklaratë erdhi pas diskutimit të buxhetit në Komisionin e Veprimtarisë ku deputetët u treguan pesimist në lidhje me afatet për zbatimin e procesit të fiskalizimit. Sa e përgatitur është administrata tatimore filloi zbatimin e këtij ligji me 1 janar 2020. Por sipas ministres, zbatimi do të ketë një fazë tranzitore dhe synohet që të arrihet afati vendosur. Ne kemi parë që afati kohor, i cili starton me 1 janar 2020, por ka një periudhë tranzitore, 6 mujore, është afati më optimal për të implementuar këtë proces. Për të përmirësuar procesin e zbatimit të projekteve, sidomos në infrastrukturë, Ministria e Financave deklaroi se do të ngrihet një agjenci e veçantë që do të merret me problematikat e shpronësimit.